Këngëtarja ka marrë një urim të plot dashurie. Hysein e ka uruar Gentën me një postim në Instagram. Ai ka publikuar një imazh bashkë me këngëtaren duke i shkruar edhe disa fjalë për ditën e të dashuruarve. Unë të krahasoj ty me yjet, ti je larg sa janë edhe ata, por ti ke një diferencë, ata janë me mira, ti je një. Urime Shën Valentini, ka shkruar usta në postim. Ai ka bashkangjitur edhe një këngë turke në postimin me titullin Të dua shumë.